nuk do të ketë asnjëlloj referendumi për statusin e ardhshëm të Kosovës. Kur administratori i Kombeve të Bashkuara në Kosovë, Hans Hakerup, në një konferencë shtypi dhënë sot për gazetarët shqiptar, deklaroi se përveç zgjedhjeve të përgjithshme këtë vjeshtë, në Kosovë nuk mund të bëhet asnjëlloj referendumi tjetër përfshirë këtu dhe atë për statusin e ardhshëm politiko-administrativ të kërkuar atë nga liderët politik kosovar. Një lloj referendumi të tillë, tha Hakerup, përjashton dhe rezoluta 12 e Kombeve të Bashkuara. Edhe kancelaritë huaj perëndimore, tha ai, nuk janë pro këtij referendumi. Pyetjes nëse ka të ardhur nga Kosova në ushtrinë kombëtare në Maqedoni, Hakerup përgjigj se edhe mund të ketë, por shumica luftëtarëve shqiptar janë nga viset shqiptare të Maqedonisë. Gjithashtu Hakerup u shpreh se amnistia e dhënë nga KFOR-i në Kosovë për ushtarët shqiptar që luftojnë në zonën e Preshevës, Medvezhës e Bujanovcit, gjithnjë para ata që nuk kanë bërë krime, do të ndikojë sadopak në zbutjen e situatës së tensionuar në kufit mes Kosovës dhe Serbisë.